Ja ku erdhëm tek i ftuar i ditës në Rreze Dielli, ndaj un kam kënaqësinë që të prezantoj të ftuarën që e kam speciale për ditën e sotme. Ajo është këngëtare talentuar, ka ardhur në Shqipëri të promovoj albumin e saj Zanin me 5 këngë, 5 këngë të cilat janë përqafuar më një herë nga publiku. E kanë duar të kitur, e kanë bështetur, Elhaida Dani është në Rreze Dielli. Mirë më njësë, Elhaida. Mirë më njësë, mirë më njësë. Unë në fakt nuk doja fare të bëja një hyrje të gjatë, sepse ti fletë vetë. Nëse unë them Elhaida Dani, kam thënë të gjitha, por ta them edhe unë kru shkodranëshe, kishim nevoj me ta një Zanin. Falim nesë, ta marsha. Ta marsha. Shumë falim dhe e të vërtetë, shkanë që qëmë të i penjative për Elhaidën, të ngarkuara, në për studio televizive, me smiqve, me familjen, më erdhe shumë me freskët dhe shumë në formë sot. Faleminderit, faleminderit shumë. Duket që të ka dhënë një energji shumë të mirë dhe pozitive gjithë ky impenjim. Është e vërtet, jam, sado që janë ditë shumë të impenjuara, kam mbajtur deri në këto ditë atë stresin se si do dalja i lançimi albumit, se si do kurorzoj gjithë këtë projekt që kam punuar gjithë verën, dhe edhe pse jam e lodhur në një farë mënyre, jam e mbushur me dashuri, me mirësi, me falënderim për gjithë suksesin që po jetojmë këto ditë, sa nuk e ndjej fare dhe e bëj me shumë kënaqësi gjithçka. Edhe këngët janë fantastike, ne i dëgjojmë shpesh në fakt edhe në redaksinë tonë. 5 këngë. 5 këngë. Me një emërues të përbashkët, është ajo çka ti ke brenda dhe që fle prej vitesh edhe që të përfaqëson në skena botërore. Zëri jot. Është Zani. Pse ishte vetëm 5 këngë? Pse Zani? Dhe pse ishte tani pikërisht momenti që ti ta lançoje këtë album? Arsyeja kryesore pse vendosa të rikthesha në këtë moment ishte sepse dy vitet e fundit, gjithë situatat që kemi jetuar në gjithë botën, por sidomos edhe në Shqipëri, ka qenë kjo mungesa të prekeshim, të flisnim me njëri tjetrin ballë për ballë, edhe kjo gjë më ka bërë të mungon te Shqipëria dhe gjuha ime mbi gjitha. Prandaj vendosa të rikthesha pikërisht tani, pikërisht me 5 këngë dhe jo një single, sepse doja ta tregoja më së gjëri se sa më kishe munguar gjuha ime dhe se sa më kishe munguar të këndoja në vendin tim. Dhe çfarë tjetër mund të kisha vënë emër albumit tim, përveç se zërish, e the edhe vetë, më përfaqëson në çdo çelizë. Ku është? Elementët që janë përdorur në 5 videoklipet, sigurisht që kanë të bëjnë me natyrën. Toka, zjarri, ajri, deti, ishte zjedhja e ajolës, koncepti i saj, apo? Është e vërtet. Është një gjetje që unë e kam dashuruar që në momentin e parë, në të cilin më foli ajola. Në rapar do të ndaloj të them sa mirë njohë se jam që ajo gjeti kohën dhe pati dëshirën e mirë të ndimonte dhe të ishte pjesë e këti projekti që e dua ka shumë, sepse e njëja si një vajzë shumë elegante dhe punëtore, por kam njohë një person të mërkullueshëm që tani jam mirë njohë se për këto perla, por edhe për faktin që nëzori nga unë, nga Elhaida, një tjetër version akoma me grind dhe falenderoj shumë për këtë. Kur më foli për 5 element, ne kishim parë zërin të flinte aty te balada, po nxorëm pam një Elhaid tjetër. Kemi një muzikëtare që përfaqëson gjithë videoklipin edhe këngët. Pikërisht. Pas i pash video, thash, ok, mirë se erdhe Elhaida re, sepse dhe për mua ishe pak qudi kjo gjëja, por më ka pëlqyer shumë ideja e të përdorit 4 elementet në çdo video, sa më tokë, sa më shpirt, sa më e vërtet kjo gjëja, dhe e ka bërë një mënyrë kaq reale, sa më pëlqen shumë vërtet. Edhe unë me këngëve dhe me, do përmend titujt, do të bëjmë një lojë fjalësh me titujt e këngëve, por edhe të elementëve që janë përdorur. Pra, këngët janë Jam Betu, Hajmali, Amore, Zanin, kënga jonë, kryesisht Zani është kënga e parë. Për çfarë betohet më shpesh Elhaida? Betohem se nuk do i lejoj komentet jo të mirat njerëz të më mërzisin.
ke hasur këtë ditë komente? Ka ndodhur sigurisht, ka ndodhur. Unë nuk lexoj asnjëherë komentet në YouTube apo kudo, sepse nuk dua të ndikohen, dua të kem gjithmonë atë pozitivitetin mbi këtë projekt dhe çdo projekt tjetër, por kur ndodh jam betuar tashmë, nuk do i lejoj të më prekin dhe jam shumë okay me këtë. Mban diçka si hajmali? Kam një varse të vockël, shumë të vockël me një gur të çmuar që më duket sikur nuk është, nuk ka të bëjë, sot nuk e kam vënë, por më duket sikur më sjell fat gjithmonë dhe e dua shumë dhe më duhem ta vej me çfarë lloj outfit. Amore. Është dashuria për Elhaida Danin. Dashuria është të jesh independent, të jesh i lirë, të lejosh tjetrit të ketë lirinë e vetë edhe nëse në një lidhje, edhe nëse në një raport familjar apo në miqësi. Kjo është. Kënga jonë, që është kënga e shpirtit tënd, është një këngë që sa e dua këtë këngë. E gjete apo jo? E gjete me struna me bashkëpunëtorët më të mirë që ke zgjedhur. Këtë këngë për herë të parë bashkë. Po, këtë këngë ka shkruar Kleti Bahiti, dhe momentin e parë që na e tregoi, ishim gjithë, okej, kjo do t'jetë balada e projektit, sepse po kërkonim akoma baladën dhe kur e dëgjuam këtë këngë, u prekëm gjithë në mënyrë, na emocionoi shumë. Ai zëri ju që flintet e balada u ra. Dhe ja, e gjetëm, e gjetëm. E gjetëm një baladë të tillë. Dhe Zanin pastaj që është për Zani është për ju, Zani është juaj. Dhe kishim nevojë me tani. Është ajo shpreha e shkodranëve, ti je shkodrane dhe të tana i banë. Ne ke bërë gjitha. Le të bëjmë një rrugëtim bashkë. Le të bëjmë një rrugëtim bashkë sepse ti je cilësuar si vajza e fitoreve, se etapat e rrugëtimit të Elhaidës njohin vetëm fitore, vetëm sukses në çdo kompeticion që ka marrë pjesë, gjithmonë në shpallur fituese, gjithmonë na ka bërë të emocionohemi, të rrënqethemi me zërin e saj potent, të cilën e kemi vlerësuar jo vetëm ne, por edhe mentori i vet Ricardo Koçante. Gjithsesi, pjesëmarrëse në Star Academy. Kjo ka qenë, besoj, suksesi yt i parë në karrierën. Sa vjeç ka qenë në Star Academy? Ka qenë 16 vjeç. 16 vjeç. Akoma si kisha mbushur madje kur bëra audicionet. Ishte ajo gjë që më hapi dyert. Ai momenti që më bëri të kuptoja që kam lindur për të bërë këtë gjë, për të kënduar dhe duhet t'i dedikoja gjithë energjitë e mia. Ç'e zbuloj i pari ose e para zërin tënd? Mami im. Mami im në shtëpi, mami këndonte kur ishte e re, por dhe i ka ngelur peng që nuk arriti kur ta qonte, ta bënte punën. E të kishte një karierë në muzikë. E të kishte karierën e saj. Dhe kur unë linda dhe fillova të tregoja talentin tim në momentet e para, e kuptoj e para dhe më futi të studioja piano. Bukur, aq që ka qenë momi, aq. Ai ishte. Është shumë e rëndësishme, ja them edhe miqve të mi, vëllezërve të mi që kanë fëmijë. Ti një frymëzim për prindrit që kanë fëmijë. Pikërisht, është shumë e rëndësishme që ti jo të analizojmë, por ti japim vëmendjen e duhur fëmijëve të tyre kur janë duke shprehur në momentet e para talentin që kanë. Të ndjell. Këtu jemi në Star Academy. Në Star Academy. Ai është shoku im i ngushtë, së branë. Ky ishte hera parë që këndonim bashkë. Dhe ishim shumë të emocionuar, jo sepse ishim në skenë, po sepse këndonim bashkë për herë të parë. Më pas pjesëmarrja në Top Fest. Po. Pjesëmarrja në Top Fest ishte pas 2 vitesh, nëse nuk gaboj, nga Star Academy, isha 19 vjeç. Edhe ndodhi ajo që nuk e prisa asnjëherë. Nuk mund të fitoja unë, një vajzë sa po ardhur nga Shkodra. Dhe ike, ti u largove. Pa karrierë, pa... Ika u largove, është të vërtet. E di historinë, kam lexuar, kam dëgjuar. Dhe me të vërtet ka qenë e papritur. Fitoja në Top Fest ishte një wow, aty thash, okej, dikush ka rezervuar gjëra të bukura për mua. Dhe erdhi momenti shumë pritur, pikërisht The Voice of Italy, ku shpalle fituese. Si shkove ti në The Voice of Italy? Ka qenë një moment në Bullgari mbajmën, në një kompeticion aty ku ke fituar dhe ka qenë rastësish njohja me një ekip që të prezantoi me... Në pasi fitova Star Academy, fillova të merja pjesë në disa kompeticione në Balkanë dhe në Europë dhe isha pikërisht disa ditë para se të fitoja Top Fest-in madje, në këtë kompeticion në Bullgari ku u shpalla fituese dhe skuadra që përfaqësonte Italinë, më afrohet dhe kërkon të ketë një kontaktimin. Ne i shojmë, i rishojmë këto vide dhe rënqethemi, se këshu i kemi përjetuar edhe ato ditë.
të pjesë marjes tënde në The Voice of Italy, ja këto reagime të Helës, e cila nuk jeton më. Edhe të kujdoj prej skuadrës, me Ricardo. Që të emocionoj pikërisht, do të ndalem pak të Ricardo Koçante, sepse kur ti u shpalle fituese në finalen pra të The Voice of Italy, ai tha këto fjalë, dhe unë i kam veçuar. Thjeshtësia dhe modestia duhet të shërbejnë si shembull i mirë për njerëzit e artit. Thjeshtësia dhe modestia e Elhaidës duhet të shërbejnë si ogur i mirë për njerëzit e artit. Ndërsa në promovimin e albumit të EP-s, Zanin, Ricardo Koçante tha këto fjalë. Mbaje këtë ritëm që ke, Elhaida, mbaje këtë ritëm. Tani, nga komplimenti i parë, i para 7 viteve, pikërisht në The Voice of Italy, e deri në ditët e sotme, sa ka ndryshuar, Elhaida? Faktikisht, unë do thoja kam ndryshuar shumë, kam ndryshuar pa fund, jam bërë më energjike, më grind, më nuk e di, kam ndryshuar shumë, bjema sa të duash. Por, çka kam mbetur? Por, kërikthehem këtë verë në Shqipëri dhe takoj miq të vjetër, që më thonë të gjithë, Elhaida nuk ke ndryshuar as pak, ngelesh po prap ajo vajza e urtë, e përulur, me mirësinë, nëse lejoj ta them për veten time, dhe kjo gjë më ka lumturuar pa fund, sepse pata frikë shumë që jeta, eksperiencat... Fama, ndonjëherë dhe të ndryshon, apo jo? Absolutisht, dhe pata shumë frikë që do ndodhte edhe me mua, dhe unë e kam dashur gjithmonë shumë këtë anën time, pak naive, po a them thojza, sepse e kam, vazhdoj ta kem akoma sot, dhe nuk duhet ta humbisja, dhe kur riktheva tani në verë në Shqipëri dhe pata konfirmimin e miqve të vjetër që janë po e njëjta, më vjen mirë. Më vjen mirë dhe ne që përcjell kaq pozitivitet. Flasim pak për karrierën tënde në Itali. Patjetër. Ne na kishe munguar dhe shqyrë që na erdhe me këngët, por si po ecën karriera jote në Itali? Karriera ime në Itali po ecën shumë mirë, le të themi, sepse para një viti pata fatin e madh të shpallesha Esmeralda italiane, Esmeralda Elhaida. Dhe të merja rolin kryesor në këtë musical që unë ka vite që e luaj në gjithë botën në versionin francez, por ta luaj në shtetin që më adoptoi dhe më dha aq shumë, siç është Italia, ishte me të vërtetë një kënaqësi e madhe dhe filloi turnea në arena si Arena di Verona, në Rom, në Milano. Kushe ndëruar që e vogël. Ëndërruar gjithë jetën, mi fjalë nuk i besoj asun si vetë një që isha ati. E prek edhe atë sken, ja Esmeralda si ndjet, Elhaida si Esmeralda, dhe qëfar ke mësuar ti nga kjo rol? Ke rolin protagonist, rolin absolut të musical Notre Dame de Paris, prej 5 vite zërin e ke quar në të gjitha skenat e botës, e ke uftuar dhe ke pushtuar skenat mahnitshme. Esmeralda më ka ndryshuar jetën. Mi fjalë, më ka ndryshuar jetën në një farë mënyrë gjithë këto etapa që sa po përmëndëm, por Esmeralda me të vërtet shumë, sepse ishte ai moment në karierën time, direkt pas Eurovisionit, nëse nuk gaboj, që kisha nevoj të ndaloja pak dhe të thoja, okej, dua të bëjnë një ndryshim, dua të jetë kjo jetë e ime, dua të bëjë gjëra më të mëlaja, dhe në ato momente e kuptova që për të arritur disa pikë synime që i kisha vënë vetes, duhet punoja fort. Dhe është vetëm një rast në jetën time që kam punuar aq shumë, me fjalë... Sa kile rëzove atë? Nuk në ndaloj në detaje, por më beso që ishin shumë. Kishe momente që këte esha nga palestra, ishe hapar që bëja sport një të time, nuk isha bërë asë njëherë sport, një fjalë, më bajmë ndi vetë një ushtrim që kam bërë me ore orë të të rëndit, isha i studiuarit piano, jo gjë tjetër sportive. Që 6 vjetë ke studiuar piano, kështu ishe vazhdojnë të dorës. Pa tjetër, por fillova të stërvisja trupin për të marrë këtë rol, edhe ishe hera par një të time, më gati mbinë të të fikët. Dhe ja rrite me sukses, dhe gjithë do të thotë për Elhaidën të mbaj një peshë kaq të madhe, një rol protagonistës absolute të Notre Dame, dhe pare të qoja të në këto skena. Është një loj përgjësie, dhe një loj besimi që të darë Ricardo Koçante. Shumë e madhe. Sepse është një produksion shumë i madhe. Nuk e di, janë një tim për 100 vetash që punojnë, që sjellin në skenë çdo natë, nëpër skenat më të mëdha botërore, këtë vepër. Dhe ti në ato dhe bën një punë prej vitesh, që do ta korrozosh ti në ato 2 orë e gjysmë. Dhe nëse ti
nuk shkëlqen, do hedhësh poshtë punën e një stafi, e vitesh, kështu që është përgjegjësi e madhe. Por tani le të themi që e ka marr pak situatën dorë, dita ta gjestisë edhe emocionin edhe frikën dhe dita përdor për të nxjerrë më të mirën në skenë. Ne kemi të tjera momente për të ndarë me Elhaidën, por tani kemi pak publicitet. Rikthehemi sërish në mos u largoni, kemi dhe surprizë për Elhaidën. Okej, jemi me Elhaida Danin. Në fakt, do të prekim pak jetën dhe familjen e Elhaidës. Kërkova në Google, kishte pa fund shkrime për karirën tënde, fillimet, suksesin, duartokitje, gjithçka. Por jetën tënde private asgjë nuk gjeta. Tani ti e mban diskrete patjetër jetën. Nuk është rastësi. Nuk është fare rastësi. Po si jam bërë njerë që jam bërë njerë? Shumë diskrete. Jam gëllë shumë, shumë kujdesme. Faktikisht, edhe në rrethet e mia të shoqërore, jam të pakët njerëzit që i lejtë futen në intimitetin tim. Kështu që jam... Këtë jam unë e vogël! Jo nuk e prisja të vetonë. Ajo, Elhaida, dhe fotoja tjetër më duket shumë qamaroke. Jam qamaroke, shumë duke se kuptoj, sepse unë vetën e maj mënd për gosë urt. Po, të duket si ku i kam bërë namin, mamit pas i ka shkri për atë foton. Po, këtu si kur të është realizuar një teke dhe... Gjithë nerva. Nërsa këtu, kjo është më shumë surat im. Një, që kam betur nga Elhaida e vogël? Që kam betur ende sot e kësaj dite, që të lidhës me këtë foto? Kam përshtypjen kanë... Vëtë shumë e qeshe e fatë. Kam përshtypjen kanë ngelur fakti që vazhdoj të kem të jem pak e mbyllur. Kam nevoj për momentet e mija. Edhe kur isha vogële, kisha këtë gjë. Mi fjallë, preferoja të kaloja ko vetëm, nuk kisha si fëmijët e tjerë. Kisha dëshiroja atë momentin vetëm e Elhaidën. Kisha nevoj, ako ma sot kam nevoj, dhe madje në momentet, jam pak introverse, në momentet që kaloj shumë ko duke u socializuar me shumë njerës, në ato momente, ka një moment që bëj switch në kokë edhe them, okej, tani është momenti që koshë në shpi dhe të rish pak vetëm, ca të pastrosh energjinë dhe idejtë tua, sepse ka përshqipje më bënë mirë. Mirë, se e lam të jeta private dhe do doja të dija ta njës, ata ko kushtëzuar jetën private, famat, qënët e sukseshme, komentuar, e njohur në skenat të ndryshme, në shtetet të ndryshme? Absolutisht shumë, nuk do gënjej, dhe fakti që jeta ime është tre muaj në një kontinent, tre muaj në një kontinent tjetër, ndikon në mundësin të pasur një jetë private konstante, por e kam njohur jetën time, e kam kërkuar vetë këtë lloj jete, e kam dashur shumë dhe kam punuar për ta pas, sa jam në një pikë dhe e kam kuptuar para disa vitesh faktikisht që është okej, dhe personi që më rrinë në krah, e di shumë mirë, duhet ta di shumë mirë këtë gjë, dhe ta pranoj dhe të di se si të komunikojmë, edhe të bëjmë një diçka pozitive, edhe largësinë dhe jetën time shumë intense. Edhe në këtë panoramën që ti ke për para, qëfar kriteresh plotëson gjusë ma tjetër? Duhet të plotësoj për të qënë i denjë të ketë Elhaidën në krah? Unë dua shumë që tjetë një person i realizuar vetë, të mos të shohë jetën time si diçka që e plotëson, por që të jetë veti plotësuar, dhe në fund të ditës thjesht të japim njëri tjetrit, dhe jo të presim të nëmbushi tjetri me asë një lojë ndjesie. Ja jep njëri tjetrit në fund të ditës? Kjo pyetje! Po më? Ok, vazhdo me pyetje në radhës. Elhaida, ti fletë shumë mirë me forcën e zërit, e morë këtë e di, me potencialin tënd artistik. Por edhe në imazh e përqafon të bukurën pa kushte, kujdesesh për vete, më thej që ushtrohesh në palestër. Shumë, kam kuptuar me vitet që nuk është vetëm zëri që ja vlen, ose që është vetëm ja gjë me vlerë të kënjë këngëtar. Dhe faktikisht, tani sa për më kujtua një arsye pëse unë mora pjesë në The Voice dhe ndihesha e denjë, dhe kjo do i duket shumë që sharake, dhe unë mendojt se isha e denjë të merja
pjesë në The Voice, sepse pikërisht juria nuk do kishe parë mua apo fizikun tim, por do kishe gjuar vetëm zërin. Dhe mendoja sepse nëse ato do më kishin shikuar mua, nuk do ma kishin dhënë asnjëherë, nuk do ishin sjellur asnjëherë. Sepse e reputoj, mendoja për veten time si një person jo të bukur për t'u parë, ose një person jo të kuruar, ose një person që nuk e vlen. Shumë vajza sot. Çfarë mesazhi u jep tyre vajzave? Absolutisht mesazhi është nëse ti e përçafon bukurinë tënde me atë me të cilën ke lindur dhe thjesht e levon atë duke u kujdesur me duke ngrënë gjëra të shëndetshme, jo duke ngrënë pak, në asnjë lloj mënyre, të hash sa të kesh uri, por duke ngrënë gjëra të shëndetshme të mamit ose ku diun, të ushtrohesh sepse bën mirë jo vetëm për trupin, por bën mirë për kokën. Dhe të edukohesh, nuk ka asnjëherë një vajzë që do duket e shëmtuara nëse i ka shëmtuar nëse i ka këto gjërat e treja. Është sjellja, është energjia ajo që bën. Sjellja bën diferencën, aq më tepër vetbesimi. Vetbesimi është kultivohet. Absolutisht. Edhe rrugës dhe një vajzë e hishme, elegante dhe shumë e dashur, mbi gjitha përcjell shumë mirësi. Kjo ma bën shumë qefin, të faleminderit shumë, vërtet. Dieta jote, ke mban ndonjë dietë të caktuar, regjimi ushqimor? Atëherë un kam frikë të them këtë gjëra në televizor sepse nuk dua që vajzat e vogla sot marrin shkak nga dieta e një personi që del në publik dhe e flet. Nuk na dëgjon njerëj, më thua çfarë bën ti që je? Sigurisht ka pasur periudhat e mia që bëja dieta absurde, sidomos në periudhën që po përgatisja veten për të marrë pjesë në rolin e Esmeraldës, për të marrë rolin e Esmeraldës. Por tashmë kam rritur një ekuilibër që thjesht mundohem të haj atë sa ndihem plot dhe të mos e egzagjeroj, mos shkoj tutje dhe të ushtrohem çdo ditë. Kjo është shumë e rëndësishme për mua. Cilin vakt ke kryesorin tënde dhe cilin anashkalon? Preferoj shumë drekën. Është një vakt që e dua shumë dreka. Edhe nëse jam vetëm, edhe nëse jam me mish, e dua shumë drekën. Gatuan? Gatuaj shumë mirë. Ti gatuash një shkodrani, një Elhaid? Po, por që nuk bëj gjëra shkodrane ose shqiptare, kjo vjen shumë keq. Çfarë gatuan? Gatuaj më tepër pjata mishi, ëmbëlsirat kanë filluar ti provoja gjatë Covidit, gjatë karantinimit. Pastat sigurisht jetojnë në Itali dhe kanë filluar të marr dorën duke eksperimentuar me salsa të ndryshme, po kam shumë shef kuzhinën. Po nga Shkodra, çfarë të ka marr malli më tepër nga ushqimet? Po, le të themi ajo tava e krapit. Tava e krapit traditës. Më mungon pa. Por në Shkodër çfarë tjetër më mungon? Hajt shumë mirë, sa herë që shkoj atje dhe vizitoj vllajën e madh sepse jeton në Shkodër. Le të themi nuk kam dy vëllezër, kam dy vëllezër, një është në Tiranë dhe një është në Shkodër dhe kam tre mbesa që janë zoti i madh, shumë të mira. Ti ke mall për Shkodrën, por edhe dikën në Shkodrë ka marr malli për ty. Okej. Okay. Çfarë do më tregosh? Ja ta shohim. Kë ka marr malli? Kush është? Eli, do në shumë farë edhe jam ma mirë në botë. Eli, do në shumë farë edhe sa më mirë në botë. Që mësuar refrenin. O, zëti ma. I putin farë në besat. Sa të mirë i kam, sa të mirë i kam. Fratinelli, në çdo të kanë bërë përshëndetje, ta kanë bërë qokën kështu në të gjitha televizionet. Po ju ku i gjeni? Unë do sa të dal nga këtu do filloj të marr telefon dhe them hera fundit. Mjaft, jeni vetëm të miat. Po si ku i gjejmë? Janë mbesat e mia, është Eden e madhja, e cila këndon shumë bukur, është Noemi e vogla. Pastaj është edhe Doa, si model, frymëzohen, të shohin me adhurim, halla. Nuk mund të them të shohin me adhurim, por e di shumë mirë që Eden frymëzohet dhe inspirohet deri diku nga rrugtimi im dhe e shoh që mundohet të kemi një gjashmëri, mami, babi. E tani kemi marrë të disa foto, ose aj sa mund të... A e sa mund të në ndihmon të vlaj mathi Elhaidës, cilin e përshëndesim. Dhe me këje më i lidhur Elhaida, me mamin apo me babin, ku ti ngjan më shumë? Për t'i ngjarë nuk i kam ngjarë të dyve, fizikisht kam përshtypje, një ngjarë gjyshe sime,
Do doja shumë të kisha ngjarë mamit se është një yll. Por yll. Por në raport kam një marrëdhënie të mrekullueshme me të dy. Mamin e kam për të më qetësuar sepse është shumë e ëmbël. Ka një karakter shumë të butë, shumë të ëmbël dhe dua shumë karakterin e mamit. Ndërsa babi është ai që më jep grintën. Babi ka besimin më të madh në botë që mund të kishte çfarë lloj njeriu tek unë. Me fjalë është ai që ka dhënë shtysën, edhe sa herë që kam dyshime për çfarë lloj gjëje, e marr në telefon edhe më thot, "OK ose jo ose po" dhe unë nuk e vëj në diskutim fjalën dy herë sepse e di që nuk gabon askurr. Cila është këshilla që ti e mban kështu si vath në vesh nga prindrit, duke qenë se jeton larg edhe këshilla është shqetësimi nënave dihet. Këshilla kam shumë, por e di që një frazë që unë e mbaj mend e mbaj në kokë gjatë gjithë kohës që më qetëson gjatë jetës sime, është ajo e babi që çfarë lloj gjëje të bësh ti, çfarë lloj gjëje të ndolli në jetë nesër pas nesër, tek unë tek mami do kesh gjithmonë derën e hapur për çfarë lloj gjëje për të të mbrojtur kundër botës. Kjo është, kam përshtypjen, një ndër frazat që çdo fëmijë do t'i dëgjojë tek familja e vet, sepse të japin atë qetësinë dhe thua, "OK, po unë një strehë kam." E ke parasysh? Por fort. Mirë, këtë ditë bësh gati për të shkuar në Itali, për të rikthyer jetën tënde artistike dhe karrierën aty. Me çfarë tani s'është? Çfarë ke në plan? Projekti i parë, projekti i parë do jetë të mbyllem në studio në Itali sepse kam disa projekte të reja atje që do vi së shpejti. E dyta do të jetë nisja për në Kore me Notre Dame de Paris në fillimet e nëntorit. Pastaj do rikthehem sërish në Shqipëri për disa gjëra të reja që mezi po presi lajmëroj dhe ti njoftoj gjithë njerëzit, por nuk është akoma momenti, do pres. Dhe sërish pastaj në Itali, por le të themi kam një agjendë, një kalendar të mbushur plot me impenjime dhe mezi pres të prek çdo etapë sepse gjithçka është shumë e bukur. Jo, ne mezi po presim nëntorin të na vish përsërisht në studio dhe të flasim edhe për gjërat akoma më të bukura që ti ke menduar. Si e mendon ti të ardhmen? 10 vjeçarin e arshëm, si e mendon Elhaida? Çfarë projekte ke? Kam dëgjuar që kishit dëshira të akademinë, ke folur pastere për të. Dëshira ime më e madhe që kur isha e vogël faktikisht, diçka që nuk pata arsye pse ta mendoja, por më lindi, ishte dëshira për të hapur një shkollë arti modern. Me fjalë ku këndohet pop, ku kërcehet një dancë moderne dhe jo klasike, kështu që kjo është ëndra ime larkpamëse. Ajo që unë ndërroj veten duke u marr, duke e sjell, duke e bërë në Shqipëri ose në çfarëdo lloj shteti që të ndodhi, kjo është ëndra ime larkpamëse. Ndërsa për projektet e afërta ato ndryshojnë çdo ditë dhe rriten çdo ditë dhe vetëm jeta ndodh, vetëm ta lejojmë. Ti një vajzë e kompletuar dhe unë të uroj shumë suksese në çdo projekt, sepse ti e ke suksesin pas vetes, të lindur. Falenderoj shumë. Do doja ti ithim sërish një shikim të fundit videove, sepse ato janë përshafuar aq shumë dhe janë pëlqyer nga ndjekësit e tu. Por dhe janë punuar aq bukur nga profesionistja ajo Lazoza. Në fakt, janë kuruar në detaje. Cila këngë të pëlqen më shumë? Mund ta ndash apo janë pesë gishtat të dhe? Janë të gjithë kërimet tona, nuk arrit do t'i ndaj, por nëse duhet më të vërtetë të them cila është ajo që unë ndjej veten më vetvetja, është kënga jonë, është balada. Është balada. Tu ndjesh dhe dëgjon më shpesh. Patjetër. E dëgjoj dhe rënqethem gjithaherë sa herë që dëgjoj ato vokalistët lart. E dua shumë. Do shumë. Po, tani besoj se e stërvite pak zërin, se është mëngjes dhe të thua që këngëtarin a këndon që në mëngjes i merë një sfidë më vetë. Po, besoj se mjaftushëm ishte për të stërvitur, për të ngruar pak zërin edhe për të na kënduar pse jo dhe në studio. Kushdo që të ndjek e adhuron performancën që do kesh. Zgjidhe vetë. Okay, do të shka a kapela? A kapela. Do këndoj këngën një refren të vocë këllat herë. Pa tjetër, pa tjetër. Okay. Sa të mundesh dhe ne e mirë presim. Okej, okay, bëkëndoj këngën tim i preferuar. Okej. Okay. Zemra ku po më ngrin, erë po frynë si e marë, dimër ka në shpirtin tim, si po jetoj ka shko pa u parë. Ari, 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 o, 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 ari, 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 o
artiste prej vërteti, Elhaida. Të flasim pak për momentin realizimit, sa kohë është dashur në fakt për të realizuar të gjitha videot? Kemi marrë në gjirime 2 ditë. Pasaj, ditët e provave me ajo lënë e programimit kanë qënë sigurisht më gjata, por në gjirime kemi marrë vetëm 2 ditë për 5 video. Kjo, pasi Ajola është një vajzë që shkon në set me planin gjatë programuar. Në këtë moment... Ka në ndryshim... Jo, nuk e lejojnë asgjë rastit. Është gjithë shka e programuar, nuk ekziston rastësia. Këtë jeni në mes, okej, në ujë, dhe qëfar kisha aty poshtë? Aty poshtë nuk e kam parë, sepse po përgatitesha, dhe nuk kam arritur të shifja si e kanë vënë atë gjënë aty. Jam shumë kurioze të ta pyes personalisht, por e di që për të futur në skenë pa u lagur, sepse ishim në mes të këti liçeni, apo nuk e di qëfar ishte, dy djemë po më mbani në karrike lartë, mi fjallë ndihesha si një perandoresh, dhe më kanë futur aty dhe shqyqyshë nuk rrasë, sepse po të kisha rëndë dhe tisha lagur, e gjithë skena duhet shtyhej për ditën e nesërme. Ta jo videoja me zjarin, të kënga jonë? Videoja me zjarin është videoja ime preferuar, që thashtu mi fjallë dhe kënga edhe videoja, sepse është one shot, është e gjiruar në një take të vetëm. Kënga fillon, edhe nëse ti nuk e ke bërë, sepse ndërkohë që ne gjeronim, aty ndizej shilullet, ndizej guri, pas meje, mi fjallë ishin, gjithshka ishe aktive, dhe duhet ndote gjithshka brënda në momentin e duhur, kur për shumë lullet që unë e marrë ndorë, e shot që e ka marrë flak, por më përpara ishte pa flak, ka një koncept mrekullues në brapa, ja ka ndalë shumë mirë qunat dhe gjithë. Mendo pa se do të pëlqen të ajo kënga në ujë, duke qënë se je ujori, zjari... Ujori e shenjë ajri, dhe kjo e bën ujori një ndër shenjat më të komplikuar të horoskopit, sepse quemi ujor dhe jemi shenjë ajri, kështu që gjak të fillon kontrasti. Nuk po them tjetë. Në po e lëmë publiku në ndërkohë, të shioj dhe pak momente nga këngët e Elhaidës, urime gjithë produksionit, qunave që kanë bashkëpunuar me Elhaidën, ajo la dozës, kush është kujdesur për lukun tënë, pa tjetër që mund të përmohër, se vërtet kënë dritur. Gjaka një kutur, falimderit, e bëjmë shumë qef, janë, kanë qënë një skuadrë e mrekullueshme, ajo la ka ideuar gjithë të veshët, gjaka një kutur i ka realizuar gjithë të veshët, ndërsa me flokët, make-upin janë marë Sara Berisha dhe Gesti, kanë bërë një pun të mërkulluashme, unë jam super krenare, dhe janë, madi duhet të ndishka, janë të rinjë, dhe janë duke kryuar biznesin e tyre dhe emrin e tyre, dhe uroj shumë që me këtë projekt të kemë dhënë sa do pak për ti rritur sa më shumë, sepse e meritojnë. Eja sa më shpesh me projektet të tila. Faleminderit shumë. Falenderoj që erdhe. Miru pafshim, i themi miru pafshim publikut me Elhaida Danin, dhe do të shemi në nëntor bashkë, apo jo? Me shumë kënaqësi. Faleminderit që erdhe. Faleminderit. Të uroj shumë suksese në karirën tënde, në udhëtimin me zërin tëndë, në të gjitha skenat madhështore të botës, me Esmeraldën, për cilën sigurisht që jemi shumë krenar që të ti dje përfaqëson aq mirë si protagoniste absolute e musical. Ndërkohë, ju falenderoj dhe juve për vëmendjen, kalofshi një ditë të bukur. Neve ju përshëndesim, Elhaida. Mirupafshim. Do me bolojna asi, manë nga nervat e mija, manë nga gjelozia, ke di qka ndryshe se ti, e zezan përqen nuk majzi, manë nga nervat e mija.